Të nderuar shikues, përshëndetje, do jemi së bashku në edicionin informativ këtu në ekranin e kanalit 7, ku ndër të tjera do të ndiqni. Komisioni Reformës Zgjedhore nis nga puna. Ligji i financimit të partive është i pari në listë për të kaluar. Opozita kërkon ndryshim të sistemit elektoral. Dashnor Sula prezantohet si kryeinspektori i përgjithshëm. Ish deputeti i PD-s premton se do ta justifikojë me punë besimin e dhënë nga Rama. Mirlinda Karçana jep dorëheqjen pas 13 vitesh edhe Ëngjëll Agaçi ikën nga detyra e sekretarit të përgjithshëm të qeverisë për arsye shëndetësore. Dosja atentatit me armë në Rinas me 2 të vrarë kalon në SPAK. Hetimet tregojnë se krimi është realizuar nga një grup kriminal me disa persona. Njehemi gjërësisht me lajmet. Tensionet politike mes shumicës dhe opozitës janë lënë pas dhe palët nisën këtë të premte punën për reformën zgjedhore. Ligji i parë që pritet të kalojë me konsensus është ai për financimin e partive politike, por anëtarët demokrat në komision nënvizuan se thelbi i reformës është ndryshimi i sistemit zgjedhor. Majoranca dhe opozita rinisën punën për reformën zgjedhore pas disa javë ngorçi për shkak të tensioneve politike me të cilat u shoqërua zgjedhja e avokatit të popullit. Në këtë mbledhje të parë për këtë vit në emër të Partisë Socialiste, Damian Gjiknuri shprehu gatishmërinë për të miratuar me konsensus rregullat e përbashkëta për betejën elektorale. Për te tensioneve politike, kjo është një gjë e nevojshme se në fundit pushtetet apo pretendentët për pushtet do të përballen në zgjedhje dhe ne detyra jonë është të bëjmë rregulla sa më të mira me qëllim që të mundsojmë garën e ndershme dhe kushdo që aspiron të vinë pushtet ka vetëm një rrugë nëpërmjet zgjedhjeve. Palët kanë rënë dakord që ligji i parë që do të kalojnë është ai për financimin e partive politike, një ligj që është detyrim nga Bashkimi Evropian në procesin e negociatave për antarësim. Partitë politike për mua në Shqipëri janë gjëra më e rëndësishme, pavarësisht janë neglizhuar, janë bërë si grupim njerëzish që drejtohen nga një kryetar dhe mendohet sikur s'ka rëndësi organi parti politike. Partitë politike janë institucionet më të rëndësishme sepse ato nesër do të përfaqësojnë politikat që do të drejtojnë vendin nga kushdo forcë e cila do të votohet nga qytetarët dhe do të marrë mundësinë e drejtimit të vendit. Duket sikur nuk është kontroversiale, nuk ka debat, por ajo mundet të kthehet nesër, nëse zgjidhjet janë pa studiuara mirë, mund të kthehet në një debat madh që pasojën e ka tek pluralizmi politik. Përtej çdo lloj demonizimi që i bëhet partive politike janë institucione të cilët kanë rol drejt për drejt kushtetues, e përcakton gjykata kushtetuese, gjykata kushtetuese. Por nëse ligji për financimin e partive politike është relativisht një ushtrim i lehtë për opozitën, çështja kyçe e reformës zgjedhore mbetet kërkesa për ndryshimin e sistemit elektoral. Sistemi zgjedhor është një nga problemet kryesore që neve sot kemi. Deformimet e tij prodhojnë deformimet e procesit jo vetëm zgjedhor, po politik. Pushtimi i zgjedhjeve nga shteti është tematik absolutisht e madhe dhe dominante, kryesore, jo vetëm si rekomandime, por fakte që gjithë ne i dimë. Partitë politike caktuan në këtë mbledhje ekspertët që do të shkruajnë ligjin për financimin e partive politike. E mbetet për tu parë nëse do të arrijnë apo jo konsensus për këtë çështje të parë të reformës zgjedhore. Kryeministri Rama prezantoi këtë të premte Dashnor Sulën si kryeinspektor të përgjithshëm. Ish deputeti i Partisë Demokratike premtoi se do ta justifikojë me punë besimin e dhënë nga Rama. Sula vuri në dukje se iku nga opozita pasi u hodh në rrugë pas 20 vitesh kontributi politik. Pas kalimit nga e djathta tek e majta, kryeinspektori i ri Dashnor Sula u zotua se do të përmbush detyrën e tij me integritet të plotë. Dhe ne do të jemi në nivelin e tyre dhe për këtë ju japim pa tepruar, po flasi burr fjalën e nderit. Ta mbash me shëndet përgjegjësinë edhe tani ka ndryshuar rolet. Ndonse më përpara ishin rival politik, tashmë krah njëri tjetrit. Kryeministri Edi Rama nuk i kuseu batutat, sa i përket përplasjeve të së shkuarës, gjatë prezantimit të tij në detyrën e re. Kjo është në një farë mënyrë edhe një lloj sfide personale, se dhe mua nuk më ka kursyer zotëria kur kam qenë në parlament, tani ta shohim se si i bën gjërat për cilat nuk na ka lënë gjë pa thënë ne, që nuk i bënim ashtu si duhet. Madje dha dhe detaje të bisedave të bëra më parë me ish ligjvënësin demokrat. Ajo që u
ushtrua nga zoti Sula ishte dua një sfidë dhe dua të më sfidosh dhe të të sfidoj. Okej. Edhe unë i thash fillohe nga konkursi për kryeinspektorin përgjithshëm. Sula u shfaq me një qasje të rësisht ndryshe nga më parë, pasi kësaj radhe nuk i kurse u lavdet për kryeministrin, teksa ironizoi dhe Partinë Demokratike. Aty ku unë kam kontribuar, kam dhënë për 20 vite, kam fituar garat e pamagjinueshme, gjithmonë personale, po flasim, dhe garën e fundit që deli pari dhe të hedhin në rrugë, tek qeveria jote, mora kurajen, mora guximin, konkurova, dola i pari dhe vlerësohem. Tani më shefi të qeverisë Sula i premtoi për kushtim 24 orë në punë, ndërsa u zotua se do të forcohen kontrolle në sektorët më problematik. Kryeministri Edi Rama, sipas Sali Berishës, po izolohet nga ndërkombëtarët. Kreu Demokrat Sali Rama anuloi udhëtimin drejt konferencës së sigurisë në Myny, duke u detyruar të dilte në krah të Dashnor Sulës. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha pretendoi se kryeministri Edi Rama nuk do të marrë pjesë në konferencën e sigurisë në Myny, pasi janë anulluar takimet. Në një komunikim me gazetarët, Berisha akuzoi kryeministrin Rama se është izoluar nga partnerët ndërkombëtar, duke ironizuar takimin e tij me ish-deputetin demokrat Dashnor Sula. Ekziston shprehja popullore puthu me milon, por kjo sot është puthu me dashin. Edi Rama sot që kishte pronotuar hotele, saltanete dhe bëj gati komunikatat të parafabrikurat na dërgonte nga konferenca më e rëndësishme vjetore e sigurisë në botë, që është konferenca e Mynihut, nuk shkoj dot. Sipas Berishës, kryeministri Rama po përballet me ndëshkim diplomatik. Për të dhënë kapak ndëshkimit diplomatik dhe politik të hajdutit që përdor Lubin si parzmore për mbrojtjen e vet, është kjo e pashembullta në historinë e konferencës së sigurisë në Myny. Kryetari i Partisë Demokratike përsëriti se opozita do të vazhdojë protestat kundër qeverisë Rama. Ata të cilët sulmojnë Sali Berishën se po njollos sipas tyre Shqipërinë, u them puthuni me Sulën, se Sali Berisha po mbron interesat e çdo shqiptari të ndershëm. Merlinda Karçana ka dhënë dorëheqje nga drejtimi i Agjencisë Kombëtare të Shoqërimit të Informacionit. Vendin e saj e merr Igli Tafa, i cili më herët ka drejtuar Agjencinë Kombëtare të Sigurisë Kibernetike. Aktualisht Karçana i ndodhet në masën e sigurisë arrest në shtëpi me vendim të gjykatës, pasi është në hetim nga SPAK për akuzën shkelje e barazisë në tendera. Në 16 dhjetor të vitit të kaluar, SPAK lëshoi 8 urdhër arreste për drejtoreshën e Akshit dhe zyrtar të tjerë të këtij institucioni për abuzime me tendera të kryer në bashkëpunim si dhe kryerje të veprave penale nga organizata kriminale dhe grupi strukturuar kriminal. Ndërkohë, këtë të premte është konfirmuar edhe largimi nga detyra për shkaqe shëndetësore i sekretarit të përgjithshëm të Këshillit të Ministrave Angjo Lagaçi. Ai do të zëvendësohet nga Elsonida Rama. Gjykata penale dha këtë të premte masat e sigurisë për 7 të miturit të cilët u arrestuan gjatë protestës së fundit të opozitës. Ata akuzohen se hodhën bomba molotov dhe mjete piroteknike drejt forcave të policisë, duke lënduar disa prej tyre. Lirën nga qelia 7 të miturit që u arrestuan nga policia e Tiranës gjatë protestës së Partisë Demokratike.
Ata u njohën këtë të premte me masat e sigurisë nga gjykata penale, ndërsa do të duhet të paraqiten një herë në muaj të shërbimi i provës. Në total të martën në mbrëmje janë arrestuar 21 vet, por për 14 të tjerët masa do të jepet të shtunën. Ata akuzohen për 6 vepra penale: goditja për shkak të detyrës, plagosja e rënd me dashje, prishja e rendit dhe qetësisë publike, shkelja e rregullave mbi lëndët plasëse dhe djegëse, shkatërrimi pronës me zjarr dhe kundërshtimi punojësit të rendit publik. Nga protesta e fundit e opozitës u lëndua nga molotov 19 polic në krye të detyrës, një qytetar si dhe deputeti demokrat Bledion Allbati. Partia Demokratike ka shpërstuar tubimet e fundit, teksa kërkon dorëheqjen e kryeministrit Edi Rama, numri 2 të tij të vënë në akuzë Belinda Balluku për shkelje të barazisë në tendera dhe formimin e një qeverie teknike. Prokuroria e Tiranës kaloi në SPAK dosjen e atentatit me armë në Rinas me 2 të vrarë. Hetimet e deritanishme kanë zbuluar se krimi është realizuar nga një grup kriminal ku janë përfshirë disa persona. Atentati me 2 të vrarë në Rinas do të hetohet nga SPAK. Pasi Prokuroria e Tiranës zbuloi se 2 viktimat janë qelluar nga një grup kriminal, e dërgoi çështjen për kompetencë në SPAK. Me 11 nëntor, tek aeroporti i Rinasit u ekzekutua krahu i djathtë i Emiliano Shullazit, Gilmando Dani, dhe agenti i Agjencisë Mbikëqyrjes Policore, Muçi Shaliani Sheqeri, i cili humbi jetën në spital 4 ditë më pas. Prokuroria e Tiranës pas 3 muajsh hetime provoi se i takon organit të posaçëm të akuzës të thellohet, pasi ka element të mirë organizuar në krim. Role nga porositësi, organizatorit e vrasësit me pagesë. SPAK-u do t'i duhet të zbardh pikërisht dinamikën e ngjarjes për të shkuar tek autorët. Sapo zbritën në tokën shqiptare pas një udhëtimi nga Barcelona, ku kishin qëndruar për 4 ditë, 2 viktimave ju ishte bërë prit. Si në një sken filmash sapo u futën në automjetin e tyre Mercedes-Benz, autorët sinjalizuan njëri tjetrin. Menjëherë ata e vendosën automjetin e tyre paralel me atë të Gilmando Dani dhe të Muçi Sheqerit. Pikërisht në këtë moment, atentatorët hapën zjarr me breshëri Kallashnikovi, derisa u siguruan se drejtuesi i humbi kontrollin mbi mjetin e tij. Njëri prej autorëve i maskuar dhe me kapele doli nga makina dhe qelloi drejt Gilmando Danit disa herë me pistolet. Më pas ai u kthye në makinë për t'u larguar me shpejtësi drejt fushkrujës. Pak minuta më vonë, autorët e dogjën mjetin në fshatin Halil. Brenda Toyotës së djegur u gjetën 4 armë. Breshërit e plumbave lanë të plagosur edhe 40 vjeçarin agentin e AMP-s, i cili u dërgua në spitalin e traumës, por nuk ja doli dot. Fatmirësisht nga krimi i tronditës që ndodhi fare pranë Rinasit, në një zonë gjithmonë të populluar, nuk pati të lënduar të tjerë, por plumbat e Kalashnikovëve përfunduan në muret dhe xhamat e hoteleve e bizneseve përreth, duke shkaktuar disa dëme. 3 shtetas turq janë arrestuar nga komisariati nr. 2 pas denoncimit të një gruaje 31 vjeçare suedeze, e cila pretendon se është përdhunuar në një apartament me qira në Tiranë. Sipas policisë, ngjarja ndodhi në orët e para të mëngjesit të 12 shkurtit. 29 vjeçari turk Ferhaçan Çiçek, në prani të 2 shokëve të tij, dyshohet se detyroi suedezën të kryente marrëdhënie seksuale pa dëshirën e saj. 31 vjeçaria u dërgua në Institutin e Mjekësisë Ligjore, ku janë konstatuar shenja dhe dëmtime që përputhen me dhunën seksuale. Gjatë kontrollit në banesën me qira, policia gjeti një sasi kanabisi e për këtë arsye ndaj 29 vjeçarit rëndon edhe akuza e prodhimit dhe shqitjes së drogës. Të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion informativ. Bashkëndajemi këtu, natën e mirë.